Puna, vizioni dhe integriteti janë vlerat me të cilat u ngrit lidershipi i Astrit Veliajt. Mbi këto vlera dhe dashurinë për krahinën themeloi Universitetin e Beratit, institucioni i standardeve akademike europiane. Astrit Veliaj kërkon sot nga krahina një votë mbarëpopullore që i jep forcën politike të sigurojë 500 milionë dollarë investime publike dhe private, si dhe hapjen e mijëra vendeve të reja të punës në qarkun e Beratit. Me këto fonde do investohet arsimi, bujqësia, industria agropërpunuese, industria e naftës dhe turizmit. Buzë Osumit do ngrihet bulevardi Rinia, pjesë e projektit të Beratit modern, Beratit metropolitan, Beratit të kulturës, argëtimit dhe biznesit. Mbështet Astrit Veliajn, forcën e zhvillimit. Voto numrin 44. Voto Partinë Demokratike.